وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلندرويم الله تبارك وتعالى يدرغم صلوات والسلام بيغامبير تون تداشر محمد عليه السلام تندروا الغزة الموترة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمي زيادر برسون تني آيات أنفاق ني بيس تني آيات يتكو الله تبارك وتعالى ثت ألم يعلم بأن الله يرى أثوى ظل nuk e din ai që Allahu atë po e sheh. Është interesant vëzër, ky ajet ka zbrit në surën e parë. Surja e parë e cila i ka zbrit pejgamberit alayhissalam prej Kur'anit është surja Alaq, apo sigur është e njohur në mesin e njerëzve, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Dhe dietarët islam, ulemaja kur e komentojnë këtë pjesë të ajetit, kanë nxjerr disa përfundime apo disa mësime në lidhje me këtë ajet. E para, jo rastësisht Allahu fuqiplot e ka zbrit këtë ajet në surën e parë të Kur'anit. Në ato në ajetet e para që i kanë ardhur pejgamberit alayhissalam, në mes të tjera është i ka ardhur kjo porosi pejgamberit. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. A thua vallë, nuk e din ai njeriu që Allahu vazhdimisht e mbikëqyr dhe e sheh dhe e përcjell robin e tij. Ulemaja thon, kjo thirrje prej Allahut të barëka ve teala nën kupton disa gjëra. E para, nën kupton se robi duhet të jetë i bindur dhe duhet ta di se Allahu e mbikëqyr vazhdimisht. E dyta, kjo thirrje është një farë lloj kërcënimi që Allahu xhalla xjalaluhu e kërcënon robin, respektivisht njeriu. Cilin njeri? Shiqoni, nëse dëshirojmë me i kuptu mesajet e Kur'anit drejt, shumë herë kërë lexoni Kur'anin, mos t'ju del prej mendve konteksti kohor. Kërë lexoni Kur'anin, dhe po shpresoj që tani gjithë ju lexoni Kur'an në këtë muaj të bekuar, se kjo është muaj i Kur'anit, kërë lexoni Kur'anin, gjithmonë duhet t'a keni parasysh edhe elementin kohor. Ti pe lexon Kur'anin mirë, po mos e largon nga vëmendja kohën se këto ajete i kanë zbrit pejgamberit para 14 shekujve. Dhe konteksti kohor gjithmonë është i rëndësishëm. Dëgjo, Allahu po thot, a thua vall nuk e din ai njeriu? Në radh të parë ju ka drejtuar atij njeriu të paranimi e 400 viteve. Dhe ai njeriu i cili ka jetuar para 14 shekujve, ka jetuar në rrethana shumë specifike. Ka jetuar në kohën e idhujtarisë. Ka jetu në kohën ku njerëzit kanë pat zotrat të ndryshëm prej drunit e gurit e lipendrave. Tash Allahu po i drejtohet këti njeri unë rrët parë, para 14 shekujve. Po kjo nuk dënë të tëtë se Kurani nuk ka koherencë dhe nuk i drejtohet njeri u të shekujt një steni. Mirë po, ulemaja në rrët parë thonë, a jeti ka arë si një farloj kërcnimi, o ti njeri që jetën në kohën e idhujtarisë dhe të shirkut, dije se Allahu të shiqanë, Allahu të mbikëqyr, andaj ndryshoje gjendjen tënde, ndryshoje dhe pastroje besimin tënd, pastroje besimin nga idhujtaria dhe ndërtoje besimin e drejt. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. E tani, po prap, duke u nisur nga konteksti kohor, po kthehemi në kohën tonë. Po dëshirojmë ajeti të jetë tani aktual. 14 shekuj prej kur ka zbrit. Ma shumë se 1400 vite kur ka zbrit ajeti në kohën ton. A thua val, kë njeriu nuk e din se Allahu e mbikëqyr, dhe tani dëshirojmë pikrisht ta zbresim në aktualitetin ton këtë ajet në ditët e Ramazanit. Ky ajet është shumë i fuqishëm me Ramazanin dhe agjërusin. Një prej adhurimeve dhe prej ibadeteve që njeriu i bën dhe e ka shumë të fuqishëm sinqeritetin dhe ndjenjen që Allahu e përcjell dhe mbikëqyr, është agjërimi. Kush mundet me ditë prej njerëzve një njeri në të vërtet a agjëron apo jo? A mundet me ditë dikush prej njerëzve, për shembull, unë a agjëroj? S'mundet me ditë. As një njeri nuk mundet me ditë unë a agjëroj apo nuk a agjëroj. Allahu e din. Për ato, ky ajet praktikohet dhe përjetohet shumë fuqishëm kur je në Ramazan. E përjeton. Ti e din se Allahu po të mbikëqyr.
madje. Edhe në momente shumë të ima, edhe në momente shumë delikate, ti e ki këtë ndjenjë të fuqishme. Më lëni të marrë një shembull. A ke pa kur je agjërushëm edhe merr abdes, e lën gojen. Kur merr abdes me fal drekën i kindin, e lën gojen dhe bën kujdes të veçantë. Bën kujdes të madh, mos po të shkon një pikë më e vogël e ujit poshtë organizmit. Po mirë bre, çaj një dy, çaj dy pika ujë, kush të shek, kush mundet me ditë? Kush pse spiçon një dy pika ujë poshtë? Kush mundet me ditë kur e lën gojen ti marr abdes? Kur kush nuk të shek? Hiç, edhe që ato që e kin krahin e djath nga ti marr abdes me ty, as ai nuk e din. Edhe kamerat, nëse jon të instalume, nuk munden me ditë a pe qen pak a pe qen një dy pika ujë. Pse s'pe qen dy pika ujë? Pse ja kja besin Allahut në sefir, ja Rabbi, unë kam u largu prej ushtimeve dhe prej pijeve. A po e shini ky përjetim sa është i fuqishëm? Na kena nevojë këtë përjetim, të cilin na dhuron agjërimi dhe Ramazani, ta kemi të freskë dhe aktiv edhe jashtë Ramazanit. Dhe para mendoni bre vëllezër, kur robi e ka këtë përjetim të fuqishëm, sa Allahu e mbikëqyr dhe e sheh, atëherë e ka kujdesin e shtum dhe nuk bën gjuna. E dini pse ne bëjmë gjinahe vëllezër? Se na zbehet përjetimi dhe ndjenja se Allahu po na sheh dhe po na mbikëqyr. Para to po vjen një njeri te Ibrahim ibn Adhemi, një prej ulemave shumë të mëdhej, prej hoxhallarëve të gjeneratës dytë tabiinëve, shumë i devotshëm, tha hoxhë efendi, a mund me bë gjuna? Po do me bë një gjuna. Tha po mundesh me bë. Ku mund me bë tha gjuna? Tha atë gjuna mundesh me bë vetëm me një kusht. Cili o kushti? Tha po do me bë një gjuna. Tha a mundesh me gjetë një vend që nuk ka tokë Allahut? E nëse e gjenti një vend që nuk ka tokë Allahut, shko aty dhe bën gjuna. Po tha s'ka këtë edhe toka dhe ajri edhe hapësira qiellore. Krejt janë të Allahut. Tha atëherë mos i bë Allahut gjuna. Atëherë mos i bë gjuna Allahut. Për ato vlaze, ne bëjmë gjunahe vetëm atëherë kur na zbehet. Shoja uni motrave rrugën, vëzën, mos rini të dera aty, lutëm. Ne bëjmë gjunahe vetëm atëherë kur na zbehet ndjenja jon e fuqishme. E dini bre vlazni, qëfar momentet fështira po i përjetoj, une po besoj që dhe ju bashkë me mu rrugës ditën kur po i shohim motrat tona dhe vajzat tona, sa janë qorodit, e sidomos ata gërbeqart apo gërbeqaret, mos u prekni ju gërbeqart, janë qorodit more, po na prishin edhe vajzat tona këtu po na prishin. Qfar qoroditje, qfar dheshje, qfar lakuricije, ja Allah, qka për ju mërmendja mërë atyre, qka për ju mërmendja këtu në gërbeqarve ton, pasha Allahun e madhë. Po du me përfundu se ka ardhë kua me në namazë. Gërbeqarë ton janë aqë të rëndësishëm. Gërbeqarë ton janë infuzion shumë i rëndësishëm për ne. Si kur i vdekuri para vdekes një smut që ka nevoj për infuzionin, aqë janë të rëndësishëm gërbeqarë. Mirë po, nëse gërbeqarë ton nuk kanë me eduku fëmijët e tyre me islam, kanë me ju bo fëmijët e tyre mazi se shkijet e Beogradit e Vojvodinës. Po jo jep besën e Allahut. Nëse jemi gjallë dhe shëndoshna, mas 20 viteve, jo ma shumë, fëmijët e gërbeqarëve, vajzat e tyre dhe djemët e tyre kanë mu bo bërlogi i Evropës. Bërlogu i Evropës. Vetëm feja islame mundet me i shpëtu dhe me i rujt për i gjdo gjojë të keqë ata. Asgjë tjetër nuk mundet me i mbrojt. Allahu na ndihmoft, ja Rabbi. Allahu na udhëzoft në rrugë të drejtë, në rrugë të mbarë. Po përgatitemi me mufal, inshallah. Wallahu ta'ala.